E ke hongër paçën. E ke hongër bukën, lepinjen. E ke hongër qiften. Je ras mirë. E ke hongër tollumbën, bike tollumbashi. Del për jashta si huto i bën në pat ati ke çajtarja shankistia që go, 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 vin tjetri një kafe qetë go, go, go. Sqaroma te mu këtë punë. Qysh faj ka shankisti këtu? Shankisti nuk ka asnjë faj këtu. Si be s'ka faj? Qysh bën shankisti? Shankisti punon për kafshatën e gojës. Po më edhe. Kam thaj ato që i zëjen se kush dëshkuhet për e kafe i pari, kuse më dëvu hike kafe. Shef, une kom eksperiencën ma mirë para iftari, se mas iftari une nuk dal shumë e shumë, ama para iftari, ke diqani, une, kur shes, kur vin ndonjë mushteri, për shembull, bujrum mushteri, mirë se kini erdhe, ne kom shumë vështirësi t'i kuptoj njerëzit, se ai vin ndoshta të kërkon ndonjë foli, ose ndonjë punjaç të marrë atë, ne, mirë dita, bujrum mushteri, qysh duhesh, të Haj se ngjova unë, se në unë e agjinoj, e din. Po si. E në njerë, thash, urdhno qysh do. E, më hallë komra. E, po njeri kur agjinon në set i të folmes i të vete, kupton, e duhet të kesh pak mirëkuptim për njerëzit se unë për shembull, e në unë jam që kur E në te i shtrëngohen? Po, shtrëngohem keq e në nuk dal. Për shembull. Liroj paçat.